Makina presidenciale Cadillac One që shoqëron Donald Trump nuk është një mjet i zakonshëm. Kjo makinë është e pajisur me funksione sulmuese dhe mbrojtëse dhe pajisje për shpëtimin e jetës. Këtu janë disa fakte që mund të mos i dini për makinën presidenciale. E quajtur ndryshe Bisha, është e përbërë nga çeliku, alumini, titani dhe qeramika. Dyert e automjetit nuk kanë vrima çelësash. Agentët e shërbimit sekret janë njerëzit e vetëm që dinë të hapin dyert e pasagjerëve të saj. Ajo ka kontroll të ajrit dhe mund të mbyllet hermetikisht. Makina ka granata dhe raketa, gaz vetësjellës dhe një sër armaturash ushtarake. Brenda saj gjenden rezervë edhe grupi i gjakut të presidentit që po udhëton, si dhe bombull me oksigjen. Ekziston një telefon i koduar dhe një sistem video interaktive, kështu që presidenti mund të mbajë konferenca gjatë udhëtimit të tij. Pjesa e poshtme e makinës e mbron atë nga bomba. Dyert janë të forta dhe kanë trashësinë 24 cm, ndërsa e mbrojnë udhëtarin edhe nga sulmet kimike. Makina është një limuzinë e bërë në modelin e Mercedes.